Bashkëpërvatja është piktori me renome evropiane dhe botërore. Frymëzim e ka natyrën. E ku ka më mirë se të frymëzohesh nga natyra, për shkak se natyra është e pafundme, kështu edhe frymëzimet janë të pafundme, siç kanë qenë gjatë gjithkohës për piktorin tonë të nderuar, i cili na ka nderuar gjithmonë me ardhjen në studio. Në flasim rreth krijimtarisë së tij shumë vjeçare, më tha që me gruan e tij janë gati mbi 40 vite bashkë dhe unë e pyeta nëse ishte më lash piktura ose bashkëtesa e tij me gruan, por me që kam lexuar librin e tij Rrugtimi im, aty thuhet se me pikturën dashurin ose kimin e ka që nga fëmiria. Nuk e di prej ku do ndalemi të flasim, ndoshta nga kjo e fundit, me që shkaku i këti takimi është aji, me që kishte dhe ekspozitën Bukuritë Shqiptare. Kur them Bukuritë Shqiptare, ju mund të mendoni që aji ka portrete vajzash, i ka dhe këto figurat të rëndësishme, portrete të rëndësishme, por me gjitha të flasim për pejsazhin, me që është dhe mjeshtër i pejsazhit. Për çmimet të gjitha që i ka marrë, do flasim do shta në një rast tjetër, se janë të pafundme, nëse mund pak të flasim, gjithashtu edhe për dekoratat presidenciale që i ka dy. Mirë se erdhët në studio, fillimisht. Mirë se ju gjeta. Thashtë do t'ja fillojmë nga Tetova. Ishte hera parë që ishit ju në Tetovë. Po jo në Maqedoni. Po, ishte hera parë dhe pati që në surprizë e bukur. Nuk ka kaluar shumë kohë, por një ditë pata një telefonat dhe më thonë, Zoti Përvathi, kemi dëshirë të ftojmë për një ekspozitë në Tetovë. Ishte hera parë që kthej një përgjigje pa e menduar dy herë. Po, vi me kënaqësi në Tetovë. Këta e kanë bërë bukur. Unë bile, këtu janë një model, janë një model që edhe për ne atje në Shqipëri, për institucione, se si du të bëhet, si du të thuret një aktivitet që të bëhet i plot, që artistit vi me dignitet në vendin ku shkonë, aktivitetit bëhet i bukur si që bëhet këtu, dhe këta e bëhen shumë bukur. Këtu që nga një vajzë, drejtoresh akti institucioni Besa Daoti, një vajzë e përkushtuar në një si artiste, por që tishte kaq skrupuloze për të shkuar gjërat dërin në fund, unë nuk e dija, a ishte modeli. Dhe kjo aktivitet ka qenë i bukur, sepse, thash, këta më kanë plëtsuar disa kushte. Mi kanë marrë veprat atë të tje, mi kanë silë këtu. Do të mi këdhejnë të Shqipëri. Ftesa ka qenë i bukur, sepse, i heqë piktorit një loja ngarije që ne kemi kalimin dogana, që bëhë deri në një bezdi për të bëhë një aktivitet. Këta thanë, ne i marrim për si për gjitha. Këta i bënë bukur. Dhe aktiviteti mbram shumë ka qenë sinteze gjithë kësaj përpjekjet bukur që bënë këta, që një aktivitet që sa po hyra brenda dhe pash, si ishën ndërtuar, si ishën vendosë punët, si ishën aranxhuar, të regonin që kishë një sqim, të regonin një kujdes. Pastaj ishe një përbërje shumë elitare e njerëzve që erdhen mram, erdhen miqë-miqë, sepse pavarësisht nuk kam jetuar në Tetovë, nuk kam ardhur në Tetovë, nuk kam pikturë më parë në Tetovë, kam plot miqë këtu nga Tetova që japin në Akademinë e Arteve piktor të njohur që ishin mram, pra rrjetet sociale kanë bërë punën e tyre. Unë isha i njohur të këta mram, pavarësisht se kisha qenë fizikisht vetë. Mram ka qenë një mram e jashtëzakonshme shumë e mirë. Nga fotografit që pam, nëse lusim regjin që të nashfaq fotografit edhe portretet edhe pejsazhet e piktorit, pash që kishë pasur njerës të rëndësishëm nga ata që edhe janë kritik arti, dhe thoja unë, me që vetë edhe pikturojnë. Të ngeli, të bëri përshqipje ndë një koment të tyre, qarë thamë për shemë në përgjithi? Diçka e rejë që të karën të adëgjësh? Të gjitha ta më kanë bërë lojë, më kanë thënë fjallë të bukra, por unë kisha me vete një mikun tim nga Shqipëria, Tom Therçe, gazetari njohur Tom Therçe, që ai po bën një dokumentar për këtë aktivitetin të, do bën një dokumentar dhe ka marrë disa intervista. Me tha mram, që njëri nga ta që ishte një pedagog, unë nuk disë nëse ishte pedagog në Akademinë e Arteve apo diku tjetër, me kalen pa frym, tha, diskutimi, fjala një pedagogu aty dhe nuk më ka dhe, unë kam surprizë, unë çfarë kanë thënë të tjeret, janë të dokumentari, por kam kuptuar një gjë që sepse tjetëri, kur vepra jote pëlqet tek tjetëri, ati i ndrit ftyra kur bën bisedin me ty dhe duket sinceriteti i të thënit, me ke gëzuar, ka piktura është e gëzushme, ka dritë, ka emocion. Kur ai ti thot, i qesh ftyra. Njëra së të kundërt nuk ndodhë. Këtë punë edhe unë kam kuptuar se mram, njërësve ju ka pëlqyre ekspozita. Por unë qeshe kujdeshëm për një gjë. Kur vendosa të vijan me ekspozitën të Tetovë, mendova, me qëfar do të shkeju në Tetovë?
çfarë ti paraqes tetovarve dhe thash, ti paraqes një copë Shqipëri të vogël në vepra arti atje dhe mora peizazhe nga qytetat, me arkitekturë, nga Sara, nga Gjirokastra, nga Berati, nga Prizreni e Prajsh, e nxora dhe jashtë gjeografisë territorit të Shqipërisë, por të shkova te viset shqiptare, nga Ulqini, nga Qarshia e Madhe në Shkup, nga Tirana, Dibra, nga Shkodra. Apo Struga nuk kam, pra do të them kam edhe nga Dibra, edhe vendet të tjera pastaj që nuk janë me arkitekturë, po janë territore shqiptare, viset bukura nga Vjedhkuqi, nga Thethi, nga Lëpusha, nga gjithë ndaj vendet bukura që ka Shqipëria, dhe unë desha pra të sjell këtu një copës Shqipëri të vogël. Kur të vini të qëndroni pakës më gjatë në Maqedoni dhe në Malin Shar, ndoshta dërgoni edhe në Shqipëri një pjesë. Do të jem shpejt. Ju kam dhënë fjalën. Unë kam parë një gjë të bukur tek punësit e galerisë Tetovës. Ato kishin minimumi 10 vjet që mftohim, që mftonin Berar Ferati, që mftonte vazhdimisht për koloninë këtu. Por unë nuk vija sepse këto kolonia këtu bëhet në muajt e verës. Dhe unë verën e përdor për të pikturuar në bregdet. Nuk pikturoj në zona që është në kulmen e ngjyrës jeshile, sepse preferoj vjeshtën, për së vërteti, e kam refuzuar, por kësaj radhe kam thënë, unë do të vinë në Tetovë ditët e kolonisë që bën fundin e qershorit. Po, dua të pikturoj këtu në Tetovë, po dua të pikturoj edhe në rrethin e Tetovës. Kam parë një veçori që është ndryshe nga shtrirja gjeografike që ndodh me fshatat tona në Shqipëri. Këtu thonë fshatra, por këto duken si qytetat mëdhaja dhe janë shumë të grupuara. Mu këtë lloj peizazhesh më pëlqejnë sepse një qytet, një fshat, po themi, i grupuar me atë lloj arkitekture, me ato arat e vogla për bri, me atë lloj qelbrimi që ka, me josh për të bërë peizazhe dhe unë do të vi me shumë kënaqësi këtë vit se ja u ndjej dhe si detyrim, por ka ardhur koha. Njeni si mjeshtër i pejsajëve, qka ju të rrheqë te natyra, te... Jo të inventarizosh natyrën, po i bëni një interpretim shumë interesant. E di çfarë ndodhi. Kur kam studiuar në shkollën e mesme, unë shquasha tek portreti, jo tek pejsajë. Dhe mbarë smarimit shkollës mesme, dë bëj një ekspozit në Tiranë. Edhe unë u paraqita krye e shërbimin ushtarak aso kohë, u paraqita me një pejsajë, që hyri në ekspozit, tipi isha moshën 21 vjeçare, ajo prit mjaft mirë. Dhe çfarë më dha ky peizazh? Më dha të karta bjanke, më thënë se ti në këtë ekspozitë të rëndësishme me shumë gard fort, ti mund të futesh në ekspozitë. Se nuk është si sot që shkojnë 20 piktura dhe futen të gjitha. Shkonin 2000 dhe futeshin atëherë 200. Dhe ju ktheva gjinisë pejsazhit. Ju ktheva me një lloj sigurie që unë e kam dhënë një provë të ekspozimit të kësaj gjinie. Dhe duke u marrë vetëm me pejsazhin, duket edhe duke marrë pjesë përsëri me pejsazhe, fillova të identifikosha pejsazhist. Pejsazhist njëri, pejsazhist tjetri, pejsazhist nga Lezhë filani, edhe unë mbeta këtu. Por mbeta këtu se ishte shpirti im që kërkote këtë lloj, se pejsazhi është i çliruar. Pejsazhi ka shumë ngjyrë, ka shumë lëvizje, nuk është statik si portreti, po them, ose si tablot kompozicionale që bëshin komunizëm që duhet ishte se zbën me tematik që të futej në ekspozit. Pejsazhi ishte më i çliruar. Duke qenë kështu, unë mora më vetëm me pejsazhin, saqë edhe kur kam studiuar në Akademinë e Arteve, jam në të rrallët që ka ndodhur që diplomën e kam mbrojtur me pejsazhe. Unë mbrojta me 5 pejsazhe, unë mbrojta me pejsazhe me një qëllim të caktuar me vetëdije, duke menduar se unë edhe në të ardhmen në karriera ime do të jetë tek kjo gjini, përse unë të mos e mbrojta edhe diplomën me këtë gjini. Desha në një farë mënyrë të jap atributet që i kishte si gjini arti, ishte si gjini mjaft e rëndësishme. Edhe mbrojta edhe diplomën me pejsazhe dhe kam vazhduar pasaj, s'kam rendur, s'pushuari, nuk kam lendur teritorin e Shqipërisë që nuk e kam shkëruar. Tanë jeni ikona e pejsazhit, kur flasim për pikturë. Po nuk po them ikona, po jam një nga kontributorët në Shqipëri të mëdhej të kësaj gjenie. E keni përfaqësuar Shqipërinë dhe jashtë, deri në Kinë. Edhe në Kinë kam qenë. Kam qenë në Kinë në një program që ka Kina në një nismë 16+1 dhe Ministria Kulturës me caktoj mua që të përfajsoja dhe atje kam le një gjurë me dhe në Kinë që kam qenë atëhera.
Cili pejzazh kalen më shumë gjurmë, ose si themi figurët e ju, që kur i mbyllni sytë, ju kujtohen detaje mbase? Nga ato që keni bërë? Pejzazhi që ka pas karrierën më të mirë, po themi si vepër, është i vepër ndërtuar dhe krijuar në vitin 1990. Ishte pikërisht koha kur unë po doja të mbroja diplomën me pejzazhe. Është një pejzazh në Bregun e Himarës që ndryshe nga gjithë krimtaria ime që ka ndodhur edhe më mbrapa, nuk është pejzazh i realizuar në vendin aty ku punova, por mbi mbresën e vendit ku jetova aty në Bregun e Detit ndërtova një pejzazh që thuhet që është Bregu i Himarës, por mozaik në Bregun e Himarës, ka ndërtuar një breg me gur që duket si një mozaik. Them se është më e suksesshme sepse ka gjetur dritën e botimeve në libra të ndryshëm, të rëndësishëm për artin shqiptar, është folur për të, është folur dhe atëhere, dhe e mbajon. E kam unë në lezh. Nuk e kam shitur kur. Nuk e keni shitur. Është vetëm që nuk e keni shitur. Jo, keni një lidhje... kam edhe të tjera. Këtu ndoshta bëj një ndryshim edhe me shumë artistë në Shqipëri, sepse kam projektuar që herët. Që kur isha student, unë kam një histori për student lekur, unë kam shkuar në student në moshtë madhore, kam shkuar 28 vjeç i martuar dhe me dy fëmijë. Pra kam shkuar një lloj pjekurie dhe kur kam qenë në Himar, shikoja disa ndërtesa private në Himar. Dhe vetëm si të më dha kështu. Gjithmonë ndroja që të kisha një banesën time, që të kisha një studio të madhe. Kohët e erdhen që të kisha një banesë tash shumë më të madhe se sa ato atje. Të ndërtuar nga unë në qendrën e qytetit Lezhës, por duke pasur këtë lloj mendimi që herët që të kemi një galeri time, që të kemi një galeri time, unë edhe në kohën që kam pasur shumë nevoja financiare, se kam pasur, se kështu kemi qenë në Shqipëri, unë punët e mia më të mira, pikturat e mia më të mira nuk i shita asnjëherë, pra asnjë lloj çmimi. I kam rujtur dhe sot unë disponin në studion tim në Lezhë të pakten 80% të veprave më të mija që i kam realizuar unë. I kam unë. Dhe që nuk i shitni? Dhe që nuk i shes, por do bëj kam një projekt shumë ambicioz, një ambjekt që më duket si kur jetoj për këte projekt, së shpejti, këte vit, në ambjente që kam ndërtuar pra në Lezhë që është përbri, unë bashkin e Lezhës e kam vetëm 50 metra, memorialin e Skënderbeut e kam vetëm 100 metra, pallatin e kulturës përbri, biblioteken, edhe unë kam në shpinë dhe studion aty, dhe kam një ambjent kastile për galeri. Kur kam ndërtuar të pra lejnë dhe dhimit e kam marë për të bërë një galeri. Dhe unë këto vej pra që i kam rritur atëherë, edhe vitet që e erdhe më mbrapa, edhe tani, do të bëj një galeri që do tjetë, dhe më thënë, dhurata ime për qytetin, mirë njohja ime për qytetin, për gjithaj që më dha në rrugtimin tim, në rinin time, në pjesën në më vonshme, sepse dhe ndërtimin ku kam ndërtuar e qëj privilegjë, se më dha në aty, sepse është një vend që edhe mund mos ndërtohi, mund më dha në privilegjën, sepse u kisha përëmtuar që do të bëj një galeri. Por këte galeri ndryshën nga unë, të shi unë nuk do të administroj vetë. Unë të kaloj bashkisë qytetit të që të administroj, një farë mënyre do tjetë portreti im edhe në mungesën time. Dhe kur jemi të studioja, e ditë që gjithë ata që e kam parë, lexova shumë shkrime që të njerëzve që janë mrekulluar kur e kam parë studion tuaj. Unë kërkova një fotografi të gjej se si duket pak, nga kureshtja e madhe që mund zit, edhe nuk e gjeta. Nuk e gjeta? Nuk e gjeta. Sepse unë përveç Lezhës kam edhe një galeri në Tiranë. Të studios tuaj, po. Së të studios. E, herë ma se edhe kam postuar... Na i pëmiju një pejsaj. Pejsaj është kë. Rukëtimi në studio fillon në vitin 1983 dhe në ditën e sotshme. Në të ambjetet dhe studios time është një dhomë veçmas, dhoma e parë, që është vitit 83, 86, koha kur në para se kam filluar studimet. Dhe është 86, 90, pjesa e studimeve. E kam bërë kastile këtë loj ndërtimi, këtë loj aredimi aty brenda konfigurimit veprave për të kuptuar njeriu që do hynë në studio, se kush ishte pashku, para se të shkonte për studime, dhe kush ishte pas studimeve. Ndoshta për të parë dhe një loj vijimësie që në gjeta po nuk në gjeta, po ka ndryshuar, shkojnë në shkollë dhe ndryshoj. Aty në ndihet pasaj ajo rritja ime. Rritja, jo rritja, rrugtimi, në ndihet rrugtimi, se rritja nuk më të themun sot.
Kam pastaj në dhomët e në ambientet e tjera peizazhe nga gjithë Shqipëria. Unë, siç ta thashë më para, unë kam rrugtuar shumë në Shqipëri, por edhe në vendet fëqinje. Kam piktura, kam një koleksion, po themi, rreth 80 piktura të pak ekspozuara asnjëherë, që i përkasin në vendeve, po themi, në Kinë, në Sheba, vendet fëqinje gjitha, vendet tjera të Evropës, edhe 80 vepra që unë dua të bëj një ekspozit të tituluar Bot e Vogël. Sepse prej së vërteti, ne edhe për ne shqiptarët, më në fund, është zvogluar bota. E zvogluar liria levizis, e zvogluar interneti, komunikimi. Dhe unë duha ta bëj një ekspozit e tjilë, por për momentin e Shqipëri nuk e kam një mundësit e tjilë, sepse Galeria Kombëtare është në rekonstruksion, Muzeu Kombëtare është në rekonstruksion, dhe unë nuk e gjej një salt madhe, sepse minimumi prej atyri 80 do të ekspozohen 50. Dhe duhet të japë meriten, duhet të japë vendin ku ata duhet të rinë. Ata duhet të jenë në një salë të madhe. Më bëri përshtypje, kush ka qenë pashku për para se të shkonte në studime dhe kush ishte pastaj si pas jush një vetëvështrim? Çka mendoni se ka ndryshuar në klientarin tuaj? Pashku i për para studimeve ishte një djalë i ri, pasionant, që piktoronte shumë, që kishte filluar t'i korte sukseset, kishte dështuar në konkursin e pranimit në Akademinë e Artëve fillimisht, unë dështova kur konkurova, kryeva shërbim në ushtarak, u martova dhe fillova jetën time, por duke pikturuar shumë. Për të mbushur, mendoja unë edhe në mungesën e shkollës, pjesën e mangët të diturive që merë njeri në shkollë. Kur kam shkuar në shkollë, kam pasën të një kolegë që më ka thënë, kam frikë se ty do të prish shkolla, se ti e në regullë. Dhe këlloj reziku është evident. Sepse ti ke pikturuar njëherë një moment me bazën e ndjesive të tua personale, me bazën e njërive të tua të deritanishme. Dhe një moment saktuar, ty të hapet një dritare e madhe, një mundësie madhe që njëri ju du të dish të administrosh të loj mundësie. Nuk them se e kam e administruar plotësisht sepse unë pak kam ndryshuar nga krimtëria më përparshme, por kam rritur, kam ndryshuar në ngjyrë, në forcë, në potencë, në ngjyrë, sepse deri para se të shkoja në shkollë, piktura ime ishte një pikturë si gati-gati kështu e përmbajtur në okra, në umbra, në gri, ngjyra kobalt nuk ekzistonte dhe e verdha indiane dhe me kalimin me ardhen në shkollë, duke fituar siguri më shumë. Unë kam përsosur dhe kam rritur, po themi, njërit e mija të këpjesa të ana koloristike. Por kam rritur shprehin, kam rritur stilin tim që ndihet për në lata, shkrifet si para dhe në basë shkollës, qëfar më ka bërë shkolla, diçka. Më ka bërë një diçka të madhe tjetër shkolla. Se po të mësë kësha bërë këte, unë do të isha keqë shumë. Me ka dhe në sigurinë. Ja, vetëm sigurisht. E këqisht të ne për para. Në Shqipëri, kur ndo një kolegë do në të ullë të thoshtë e kësho. A, mëse, amator është. Fjalla amator ishte fjalla më rëndë që mund t'ishtë për një djalë pasionantë si që shahun për të bërë piktor. Dhe kër i thu tjere ti mund të bësh një vej për shumë të mirë, unë merë një pjesë të ekspozita Kombëtare në Tiranë dhe ti thushtë një amator, ishe shumë rëndë. Kër mbarova shkollën, kam thë një gjo. Të pak të nësë dhe më rapa, nuk më thotë kush më amator. Me ka dhe në sigurin, me ka rritur miqt, njohet. Unë, nëse për para ishte një shumë i kufizuar, të shima miqt e mi, ishën profesorët e mi, mjeshtë atë mëlejt të pikturës, të skulpturës shqiptare dhe sigurin me ka dhe në shkolla. Me ka dhe një dhe qetsin, pastaj. Me ka dhe në qetsin, me ka hequr një mërak të madhë që nuk di se si do të kishtë ardhë jeta, po të mëse kishtë bërë atë shkollë. Në fakt, prezentimi juaj me pikturën ka qenë në fëmirin të uaj, kur ju keni qenë më duket modeli një piktori, nëse nuk e kam gabim. E ke lezuar këte? Sa, shiko, kjo është fati, është bashkëtëtari njëri jotë. Nuk ka njëri që të maheqë në dy momente tjetës time, kam dy personaje që më kanë ndryshuar jetën. Mësë pari, kujtoj bilës, kur jam ndëruar nga presidentin me titullin mjeshtër e madhe, thash, mirënjohje të imeti
që në moshën 5 vjeçare solli një piktor në shtëpi që bëri portretin tim. Ajo ishte dita e injektimit të ëndrrës. Unë kujtoj që ku erdhi ky piktor në shtëpi dhe bëri portretin tim, të nesërmen unë përpiqesha të vizatoja gjyshin time, motrën time. Lapsat nuk më ndarshin atëherë. I kërkova babait më solli një palë kuti me ngjyrë lapsa ngjyrash. Pra, e kujtoj të si interesin që kishen atë moshë fëminore për të marrë me këtë punë. Ishte shumë gjë e bukur. Më vonë, me ka dal një personazh tjetër në jetë, kur unë mbeta pa shkollë, nuk e fitova konkursin, bëra ushtrinë, pastaj punoja mësues në Muze Etnografik të Lezhës dhe në Lezhë, dhe një piktori i njohur, Petro Kokushta, që nuk jeton më, veç drit i bëvë shpirti, që shef rastësisht të kushirin e ti dy piktura që e kësha dhuruar unë. Edhe ai habitet, ai mendoj se mos isha studenti i ti në kodë caktuar dhe u habit kur pa që ky emër nuk i thosht asë gjo, se kush ke pa emër në piktur nga afer. Edhe kushirin e ti thot është miku e imë, thot kjo është mësus. Ai pyti për moshën sa vjeç isha, unë isha 27, i këtë folë me te, thot se ky duhet bëj studimet dhe ky duhet shkën shkollë dhe këte do të ndimoj unë. Dhe kështu ka ndodhur vërtet, unë mbas një viti shkova në shkollë. Po të mos kishe folur profesor Petro, unë nuk do të kisha marrë kurajën për të hyrë asaj aventurës, sa aventurë ishte të shkosh një të lesh, unë jetonin me prindrit, por unë lash bashkëshorten ti me dy fëmijët, me prindrit, dhe shkova bërë 4 vjetë shkollë. Dy vetë, shumë të rëndy momentesh, pra, portreti që më një këtë ëndrrën dhe Petro që më bëri ta ndjek ëndrrën. Ka qenë një rrugëtim i bukur me gjitha të. Edhe pse me tentativa dorëzimi, por nuk u dorëzua deri në fund. Edhe është këte, një jetë që e ka vlitur të shkruhet në një libër apo. Unë ja kam këshilluar, më pyetën një herë çfarë do të këshilloje brezeve të rinj tash që ke shkruar të libër. Duke parë jetën time, duke kthyer jetën time siç më ka ndodhur mua, kam thënë, askush nuk do të dorëzohet. Kush ka ëndra, do të përpiqet, do të ndjek ëndrat. Këtë më pati thënë nëna ime njëherë kur mori vesh për historinë që e Petro Kokushtës, ta birë, tha, tani në ditë që andrën të andë, tha, du të shkosh në shkollë. Edhe unë kam thënë edhe për të rinë, du ta ndjekin në andrën, edhe unë rëzova, unë nuk e fitova konkursin në fillimit e mija. Po kjo nuk do të thotë se ti nuk do të ngrijesh. Unë u ngrita mrapa, u ngrita se me erdhi rrethana për të ngritur fati Petros, por po të mos kisha që dikush Petros dhe kisha folur. Pra, unë isha rëzuar, kisha punuar shumë dhe kisha dëshmuar që unë duhet isha me shkollë. Duhet të rezistojnë, breza duhet të rezistojnë, gjdo i ri duhet të rezistojnë. Dorhiqen letë, apo jo? Po, ta duhet të ndjekë andrën, duhet të ndjekë andrën, edhe kur thuj, edhe me vështirësi. Po pse, ne nuk e patem, asë jenë, si mos e në Shqipëri, nuk e kemi pas të shtruar, e kemi pas të vështirë jetër, ne kemi pas shumë të vështirë. Sistemi atëherë si ishte, varfëria madhe që kishte Shqipëria, por, ja, për të them, po të mos kishte ndodhur shkollimi, unë nuk di kush do të isha sot, do të isha dikush tjetër. Vlerësohet në përgjithësi nga njerëzit e zakonshëm që duan të blejnë të zëmë një pikturë, vlerësohet në përgjithësi arti i pikturimit, sepse të ne pakës dalon kjo gjë, po besoj që Shqipëria, u kam këtu kuptuar që Shqipëria ka një veçori ndryshe nga Maqedonia edhe nga Kosova. Unë kam dhe një shok bileniannin që më thot që edhe këtu thot është faqja zezë. Që ka ndodhë në Shqipëri? Në kohën e komunizmit, piktorët shisnin piktura institucioneve, blinë të shteti, por individit asë njëherë se nuk lejohi. Dhe ne ja kemi falur miqve tanë pa problemin më të vogël vepra arti. Dhe të gjitha shtëpia të Shqipërisë së kohë kishin piktura të varavarë në mur dhe asë njëri se kishte blerë. Duke qenë kështu, është krijuar një lloj tradite që faqja e murit don diçka atë, don një vepra arti. Dhe duke qenë kështu, duke qenë se unë mora pastaj vetëm me pikturë, unë kam qenë piktor i kërkuar në tregun shqiptar. Unë kam jetuar që nga 94, unë jam shkëputër nga marrëdhëniet e punës me shtetin, dhe kam dalë piktori lirë. Jo, ose ko isha përgjithë si Galerisë Arteve të Lezhës, përgjithë si kulturës në Lezhë, e kam lënë të punë dhe jam marrë vetëm me pikturë, dhe kam 30 vjetë, kam hapur licencë, jam marrë vetëm me pikturë. Pra, mu më shpërblyer mundi, sepse kam kryer gjithë të problemet e një familje,
Jam bërë me shtëpitë mia, me për fëmijët, për vete, vetëm me pikturë. Por a do thoshte jo të gjithëve? Jo, nuk u ka ndodhur të gjithëve. Pikturën time e kanë pëlqyer njerëzit. Ka qenë ka pasqyer një kritik, një kritik i njohur që thoshte ky ju ka gjetur karremin njerëzve se si ka kapur, sepse piktura ime ka një lloj bukurie fizike, po ta shohësh, edhe në pamjen e për ta shohësh. Dhe unë, kur e ndërtoj veprën e artit, kur pikturoj natyrë, unë nuk bëj një inventar çfarë ka ky territor. Unë nuk bëj gjithçka që ka ai territor. Unë heq. Heq edhe vendos. E përsos natyrën, me një fjalë. E përsos natyrën. Drita është prezente tek piktura ime vazhdimisht, ngjyra të forta dhe të freskëta kështu janë prezente tek unë dhe duke qenë kështu, kam qenë person i kërkuar, nuk kam jetuar vetëm me art. Thuhet se ata që nuk e shkëpusin kontaktin me natyrën janë shumë optimist, edhe kanë shumë më shumë fat se sa të tjerët që e kanë shkëput kontaktin me natyrën. Këtë nuk e di, po themi për peizazhistët, po flet për pjesën për piktorët, them se kjo është e natyrshëm sepse natyra është referenca. Edhe piktorët abstrakt kur pikturojnë nganjëherë marrin atë thebë, atë, po them, origjinën e veprës së tyre e kërkojnë nganjëherë edhe nga një ngjarje që ka ndodhur ose një pamje që kanë parë dikur në natyrë. Pa le pastaj për peizazhistin që është aksiom, është prerë, peizazhi bëhet në natyrë. Peizazhi, ku themi, duke pasur parasysh plenaristët francez, shkollës Barbizonit, që e piktronin peizazhin në ajër, që thoshen plener, në ajër të bollë, që natyrë dhe ne, unë peizazhistët atë metodë e respektojnë përsëri, se ka peizazhistët tjerë që janë, ka një lloj, kërkojnë të vendosin një lloj simbolike në veprën e tyre, ata edhe ndërtojnë peizazhin në studio. Po është një pikturë tjetër pastaj, është një pikturë ndërtuar në studio dhe është i mungon tharmi, i mungon vërtetësia. Nuk është bio. Dhe ne që shkojmë e pikturojmë, unë marë kasetën me vete, udhëtoj me kilometra, kam bërë një rrugëtim ja para një jave, për shembull kam qenë, bile kam një është një qmendëri që kam lëvizur tash dy javë. Kam qenë në Puk, kam zbrit, kam shkuar në Kuks, kam udhëtuar në Vlorë, Dhërmi, Saran, Delvin, Kuq i Vlorës, jam këthyrë dhe kam shkuar në Voskopoj pardje, për dy javë, në kërkim të motiveve vetmia, duke pikturuar. Pra, unë e shfrytëzoj shumë natyren dhe natyra ka qenë burimi, frymëzimi tim, dhe ka qenë dhe mësuesi i madh, natyra është mësuesi i madh, është orientues për tek ty, të bën të kuptosh çfarë do në vepra artit. Edhe ato ti i gjenë natyrë. Më ka ndodhur për shembull që kam bërë një punë shumë të mirë në natyrë, kam pas një rast njëherë pyllin e divjakës, dhe preferova ta ndryshoja pak qiellin kur shkova në studio. E preka pak qiellin, kur preka qiellin, kuptova që të shkonte në unison me qiellin, të prekej pak edhe piktura poshtë. Preka poshtë, preka gjithandej, ajo nuk ishte më e bukur pastaj. I kishte ikur freskia. Dhe mora një vendim pastaj nuk e prek më unë. E bëj natyrë, i e vemën firmën pas shpërvathi, datën edhe vendin ku e kam, ku është ky vend, dhe nuk e prek më. Duke e lënë edhe më ndonjë mungesë të vogël, por vetëm thjesht duke e lënë për të pasur kontaktin me natyrën. Ja, ky është bërë me datën 9 tani, 9/5. Ne i themi Porto Romano është bregu i Jonit, bregu i Jonit. Ngjyrat i zotroni shumë mirë, duket kjo në krimet tuaja. Po ju binden shumë lehtë, më duket. Po ma cilësojnë, për shembull, profesor Petro, ja më thoshte dikur pashtë, unë ty thote, nuk të shofë si impresionist, thoshte, pikturën tane. Unë mendoj piktura jote, thote, përket e realizmit magjik. Dhe këte të realizmin magjik ma kanë përmendur qytetërisht dhe personajët e tjerë. Pavarësisht realizmi magjik është një rrymë letrare në Amerikën Latine viteve 1920, por që ajo që thot Petro, aja do të thoi se ti pavarësisht të pikturën natyrë, duke i bën një lloj seleksioni natyres, e mbi ndërton realitetin. E mbi ndërton realitetin dhe e kam të. Për shkak të kur kam ndërtuar këtu, unë kam hequr pjesë që janë të tepërta, e filtroj.
Po fjalët. Dhe që edhe këtu e në thethë, tani kam qënë thethë, janë thethë, pas ka qënë të rinë me 2-4. Besoj që bukur do ju duket dësharit, paka shumë. Dhe dësharit, ja. Kur ta pikturoni në të armen. Fjalët po ashtu ju bindën mirë, dhe këtë e dëshmuat me librin tuaj të fundit, që e keni botuar në 2023. Lere, më bëra dhe shkrimtar. Bëra ti, shkjo, unë bëra shkrimtar nga halli. E ta them se kishit shumë gjërat bukra për trofyer dhe shumë mirë keni bërë që i keni trofyer. Dhe që më ndodhi, në vitin 2012, dhe një miku ime shkrimtar dhe më thotë, dua të bëj një libër për ty. Unë qesha se nuk e mendova seriozisht. Qa libri, thëmë unë. Libër, libër, unë e kuptova se pasaj po flisë seriozisht, një thëmë. Në asë një mënyrë jo, a i më përpiqej të bindë se edhe i thash, unë nuk e quaj veten të merituar që dikush të bëjë një libër për mua, dhe unë jam i ri tani, thash, cili je libër tani unë, si jam për libër. Dhe kur e pasha e kisha seriozisht, e thash, stop, kjo punë nuk më ndodhe. Për çfarë ndodhi tek unë? Ai u shkput nga ideja e librit, por problemi mbeti tek unë. Edhe thoja unë. Jeta ime u duket interesante të tjerëve. Jo, thoja unë kështu. Ne nuk e dim sa jetojmë, për të Zot. Ku di unë? Po si kur dalë nesër dikush tjetër dhe shku jetën time dhe ai nuk e din jetën time si që dhia, si të dhia unë. Nga dora e parë. Unë dhia, unë kisha personaje pavarësisht se unë nuk kisha jetuar në oborët artistike për qenë fëmija i një piktori që e merë babaje, e merë dhe e qënë direkt të liceu artistik, e merë prej aty dhe e qënë të akademi artëve. Unë kisha lindu në fshat me dy prinder fshatar që nuk merë në vesh dhe nuk dinin qëfar është piktura, në Lezhë nuk kishte asë një piktor profesionist, ja, ku ishe teritori, ku isha unë. Me gjithate, mu më kishë ndodhë historitë bukra, si që është ajo e klasës parë. Po kam në disa... Një mikë shumë i afër të mirë, poet. Po, prej zoga, e. Po kam dhe historitë e tjera që më ka ndodhur gjatë të shkollës të dvirqare, historitë bukra, edhe të më vonshme, edhe thoja unë, askush nuk i din të. Edhe po t'ja të regoj unë dikuj tjetër, aj do t'i ndërtoj, pastaj, aj mund t'a shkruj si vepër letrare më mirë se sa unë. Një shkrimtar, se unë nuk pretendoj se jam shkrimtar, por që tjetë libri i vërtet, dhe që ajtë tjetë pashk për vathi, thashtë dhe dura bëj vetë. Dhe qëfar bëra? Nuk desha të ndikohem nga as kush se si bëhet një libër biografik. Por intuita më qoj fillimisht për të evidentuar episodet e mija të rëndësishme të jetës time. Qëfar bëra? Fillove të mendoj, por më ndodhi një diçka që të shqe quj normale. Më kujtoj para dite një ngjarje, kur kthesha ndarë kë shpi për të shënu, së më kujtoj më. Se nuk je para natyres. Atëhere bëra një sked, një letër ka karton, e vendosa këtu në gjepin e gjaketës bashk një silulaps, edhe sa i redutoja në rrugën Lezhë Tiranë, ose ku shkoja të piktëroja, ose në kafene, gjithmonë ishte prezent kjo këtu, dhe unë nga njëherë bëja një jetë dyfishe me personajën që kësha përbalë. Rije me te, flisja me te dhe nërko këthesha në kujtimit e mija. Edhe kërë më kujtoj një gjë, nëzirja disketen dhe shkryja, 1972 filen gjarja, dhe kam bërë këtë punë për 4 muaj. Jam ullë me 2 janar 2012 dhe kam shkruar për 20 ditë 300 faqe të para. Po me gjitha të u botua pas 10 vitesh, nëse nuk e kam gabim. Dikush thanë, në Tiranë, disa media, ose shtu thanë, një libër që zgjati 12 vjetë. Jo, e serova dhe bashkë në një emision të veshë me Arta Marku, në thashë, jo, Arta, nuk është fakt, e kanë këtë shkuptuar të gjithë. Ka ndodhur 20 ditë, dhe pastaj ka ndodhur ndo një ditë e viteve pasartë se për 12 vjetë. Për shë ndodhë një ngjarje, unë e shkruja. Ja bashkangjitja e librit dhe unë bëra kështu për 12 vjet më radhë, bëra bashkangjitjet e ngjarjeve që ndodhen. Por faqet të para i kam shkruar në 2012-ën, por unë kam pasur një shans se kur kam bërë shërbimin në Shtarak, kam qenë daktilografist dhe zotëroja tastierën shumë mirë. Po shumë mirë kam zotëruar. Dhe duke pasur këtë lloj arme, unë e shkruaj vetë librin se unë e mirë kuptoj një piktor tjetër sot një kolegu tim për shembull sot që ndoshta ka dëshirë ta shkruajë, nuk zotëron tastierën dhe nuk e shkruan dot. Se nuk bëhet me sirilaps më ose me laps siç bësh ndikur. Unë e pata kjo shansë dhe e shkruajta vetë. E shkruajta vetë dhe më ka dhënë shumë kënaqësi për një promovim libri që kam bërë në Tiranë, edhe në Lezhë,
është bërë në Shkodër dhe në Ulqin, por që respekt më të madh nuk më kanë dhënë as për ekspozitet e mia, audienca që kam pasur në Tiranë dhe në Lezhë. Edhe që të libret në bjullu. Për shumë, me ftuan një ditë në televizion në Shqipëri për të ardhur për të folur për librin. E disi u thash, tani nuk kam a folje për librin, unë e kam bjullu me vitin që kaloi, po do të flasim për pikturën, flasim për librin, nuk flas ma. Sot bërë një përjashtim, sepse më bërë një pyti, bërë një pyti direkte që s'kisha si një shmangësha, por jo, aty ishte për të folur, e më kasë për librin, jo, për librin nuk flas ma, sepse... Nuk jam shkrimtar, thoni jo. Dua t'i këthem, nuk jam shkrimtar, unë kam bërë një librin, unë hoqa një marakun tim. Unë i dola për para, nuk e di, në diçka që më ndodhë më vonë, unë nuk e di se unë deshte t'a shkoj vetë. Edhe shumë mirë keni bërë. Si shka ndodhë. Unë me zi pres t'a ledzoj, në fakt, edhe jam shumë e lumtur që e kam. Ju falenderoj shumë për prezentën tuaj, që ishit në Teto fillimisht, që ishit në studion tonë këtu në Alsat dhe që do jeni së shpeti, sërish do ju presim. Po, do të vi pa tjetër. Unë ju falenderoj shumë për ftesën që më botë. Erdha me njerë, sepse Alsatin në duke si kur kemi dhe tonin, sepse ka qenë në Tiranë dhe... Unë kam dhe një... Ati kam dhe një intervjistën më gjatë që kam dhe një... Me intervjistët gjata që kam filluar unë, e kam dhe në dikur të kini zgjoni të Alsati një intervjist një ore 25 minuta dhe ma si se rasti ka ndodhë dhe të tjera, pra po me Alsatin i kam filluar intervjistën dhe gjata. Edhe më duket nashkon shumë mirë me Alsatin. Falem dirit shumë. Falem dirit dhe juve.